Të dashur të leshiku së televizionit të shqiptarve të Amerikës për shëndetje fillojmë të me e mëntonë informative. Sa u ka humbu realistë Rusia në Ukrajinë? Kanë këlluar tre jafë që ku Rusia dhe për herë të parë dhe të fundit dha numërin zyrtar të vdekjeve në pushtimin e sajtë Ukrajinës. Nga e jo ko, betet e hapur pyetja se sa prej ushtarëve të saj janë vrarës e plagosurë. Në fillim të marsit, Ministria Rusë e Mbrojtjes pranoi se 498 ushtarë të saj ishin vrarë në aksion, ndërsa 1500 ishin plagosur, një numër i madh ky pas vetëm 10 ditë luftimesh. Kritikët thanë se shifrat zyrtare duhet trajtoheshin me skepticizëm. Zyrtarët amerikanë dhe ukrainas kanë ngulur se Rusia ka kapsuar 10, 20 ose 30 herë më shumë viktima, duke nënvizuar se humbjet ruse mund të jenë të ngjashme me luftrat në Qeqeni ose në Afganistan. Mes një vakumi informacioni në Rusi, thashe theme tonë se qindra ose të tjerë janë vrarë në javët që pasuan. Êshtë pëthuaj se një sekret shtetrorë, tha një komentator u shtara kërus, i cili i kërkoj dhe gardjen mos citohet me emër për të diskutuar këtë qështje. Ne nuk e dim saktësisht sa njerës kanë vdekur. Në këtë moment, është për mirë të diskutojmë temat tjera. Mediat truse të lajmeve që vazhdojnë të transmitojnë ka ndalu raportimin për numërin e të vdekurve në luft. Censura ka ndalu rështo lajmë që e quen konfliktin një luft ose pushtim. Të hënën tabloj di rusë, konsumor këja pravda, i cili shpesh poston lajme pro Kremlinit, publikojnë një informacion bombastik. Si pas të dhënave të Ministrisë Rusët të Mbrojtjes, 9.861 ushtar rusë janë vrarë në aksion dhe 16.153 janë plagosur. Pak minuta më vonë lajmi u zhduk. Asnjë agjenci tjetër ruse e lajmeve nuk e raportoi këtë lajm dhe nuk ishte e qartë pse vetëm konsul Moskëja Pravda kishte akses në atë informacion. Pamja e lajmit të fshirë u bëshpet virale pas e kritikët e nëzorë në pa, se kjo ishe dëshmi se Kremlini, po vojnë të humjen katastrofikem në luftën e ti një mujore. Më vojnë gazeta, pretendoi se faqja e saj ishte hakuar. Gazetarët kanë analizuar njoftimet lokale të funeraleve dhe kanë kontaktuar drejtorët e morgjeve, por zyrtarët kanë akuzuar për dezinformim këto që flet për këtë temë. Perëndimi po përpiqet të përçajë shoqërinë tonë. Spekulimi për humbje ushtarake apo pasojë socioekonomike të sanksioneve bëhen për të provokuar një rebelim civil në Rusi, po përdorin kolonën e pesë për të arritur qëllimin shkatërimin e Rusisë tha Vladimir Putin një fjalim në fund të javës kaluar. BBC-a në Rus ishtë publikohi të hana një raport që thoshtë e se ishte konfirmuar vdekin e 557 ushtare. Aje raport konfirmon të emrën dhe mbjermi në shdo ushtare të vranë luftime. Në fillim të kësa jave, Radio Evropa e Lirë, një agjensi lajmeve financuar nga shtetë e bashkuar, raportoj se spitalet bjeloruse ishin bushur me të vdekur nga lufta citohen një punojnës i spitalit klinik kareonal të qytetit Bielorus Homel, i cili thoshte se më shumë se 2500 kufoma ushtarës ishë ndërguar në Rusi që nga 13 mars. Zyrtarët e inteligencës amerikane thanë këte javë se më shumë se 7000 ushtarë rusi ishë vrarë që nga fundi shkurtit, dërsa zyrtarët Ukrajinës thonë se më shumë se 15000 ushtarë rusi janë vrarë, një numër i afert me ushtarët sovetik të vrarë në luftën 10 vjeqare në Afganistanë. A i luft shënoj një rënit konsiderushme të prestigjit të ushtëri sovjetike jashtë vëndit dhe të reqa e erdi vetëm disa muaj para rënis bashkimit sovjetik. Në një tjetër artikul të redaktuar, Konsomonskeja praf dhe gjithashtu një resht që thoshtë se Ministria Rusë e Mbrojtjes mohon raportet Ukrajina se për humbjet subozura masive në Ukrajin. Në Rusi, është një moment i momenti rezikshëm për të raportuar në bikë temë, si pas autoriteteve Ata kërcënojnë të gjithë botuesit të japin informacione për luftën. Disa analistë ushtarakë dhe oj që nuk pranuan të komentojnë për çështjen e Konsomoskaja e Pravda, gjithsesi ka indikacione se Rusia po bëson humbje të mëdha gjatë luftimeve. Oryx Blog, një faqe që gjurmon humbje të pajisjeve ushtarake, ka raportuar se Rusia ka humbur 1666 automjete në Ukrainë Ato të konfirmuara përfshin 111 tanke, 74 automjetet bindura luftarake, 123 automjetet luftarake të këmsoris, 312 kamion automjetet dhe gjiva. Kjo list përfshin vetëm automjetet dhe pajisjet të shkateruara për cilet ka prova fotografike ose video. Da i sasia e pajisjeve të shkateruara është dukshë me lartë se sa jo që është filmuar shkuajnë blogerët. Por si do tjetë fundi kësaj lufte? Një gjë është e qarë humbjet e Rusis në Ukrajin janë mjaft të më dha. Ta shur të lëshikus të televizionit të shqiptarve të Amerikës në këtu po ndajemi për të takuar në emisionet të tjera. Miru të kofshë.